pjesa e dytë e gatimit, mirëseerdhët dhe një herë. Kemi sistemuar tryezën dhe përbërësit për qënë gati në pjesën e dytë të përgatitjes së makaronave me kërpudha dhe bizele. Janë gati përbërësit, zonja Vjolca. Atëherë zëre se do hamë pasta me mish. Proteinat që janë të kërpudha, ozë mëse. Atëherë për të realizuar këtë recetë për 4 persona, keni 400 gram makarona, keni 300 gram kërpudha, një thelpi hudër, 100 gram bizele, frigoriferi, kemi 200, një kutit vogël me krem pana. Djathi është alternativ, si të doni hidheni, si të doni mos të hidheni, kripi për të zi dhe unë do të jetë shumë fare pak majdanos ke kërpudhat. Atere, disha të theksoj që në këtë recet, nëse dikush nga ju nuk e ka panën në shtëpi, mund të përgatisi vetë me vetë me një lugë miel, me një gotë qumësht dhe pak gjalp, një lugë po, beshamel, dhe mund të zvëndsoni me beshamelin dhe jemi aty aty. Atëhere, vendosim tiganin, ngrohim vajin, 3 lugë vaj ulliri, 3-4 lugë, mbaret nga personat që do të gatuani. Do të vendosim këtu një thelpi hudër. Me si do të alargosh për dërisa, po, pa tjetër. Vendose kështu pa e prerë. Po, sigurisht. Kam vendosur paraprakisht makaronat që të zjejmë, për arsye se që të jenë al dente, duan 14 minuta, është kohë që ne kemi llogaritur deri në përfundimin e recetës. Pra, ja hudrën, siç e shikoni. Mund ta heq edhe më pas, nuk ka fare problem. Më njëherë do të hedh kërpudhat. Sigurisht nuk do të rrinë në këtë volum, por tro. Ke zgjidhur të kërpudhat e vogël, klasë. Po dhe që kanë pjesën kafe sipër. Në temperaturën e... Në temperaturë, mbi mesatare. Vaj, po. Nuk do të hedhim këtu tani në këtë moment as krip, as ujë, sepse kërpudhat kanë tendencën që lëshojnë ujën e vetë. Nëse ne do të hedhim krip, ato akoma dhe më tepër do të lëshojnë ujë. Do të hedhim në një kohë më të vonshme, kur të vendosim bizelet. Së bashku me një herë, në basi të hedhim bizelet, do të marim pak ujë nga lëngu i makaronave, e kemi thonë gjithmonë këtë që kur bëjmë një salcë, lëngu makaronave bën shumë mirë atë lidhje me çfarëdo ingredienti që kemi ne këtu në përbërësi që kemi në tigan, së bashku me lidhjen me jashtë, shikon? Kur është temperatura e pak e lartë, atëherë kërpudha me njëherë kapet, si puna e mishit. Pra, është vetëm në raste kur rekomandohet që të rritë temperatura kështu e lartë, sa të kapen. Ju besoj se e vini re që gradualisht sa herë unë rrotulloj këtë kapsën. Ndryshon gjyra, po. Ndryshon gjyra, po, pa tjetër, po edhe fillon edhe ullet volumi, si puna e spinacit. Ja. Dhe nëse do të hidhnim kripën, e supozojmë se mund të hidhnim në fillim, atëherë do të na gënjehë i syri, për një sasi të bollshme dhe në fund do të na rezultoheshin të kripura. Prandaj një çik më vonë. Ja. Edhe pak. Një 3-4 minuta duhet të zgjasë ky proces. Pra 3-4 minuta për t'i kaurdisur para se ne të hedhim bizelet. Edhe bizelet nuk duan shumë kohë. Bizelet janë nga frigoriferi, kështu që e kanë kaluar. Këtë pjatën e shijove, kjo e pjesa tjetër. Është bërë dhe fotoja, pa më rakë, si ishte fantastike kështu dhe në shije dhe në aroma që vjenë. Nga të nëzetit, parmigjani dhe të gjitha grafrat që kemi këtu kanë tendencë që të shkrinë. Kështu që u dekolorohet në gjyra, nga e verdë, fillon e bëhet transparente, deri sa edhe mund të shkri komplet. Makaronat dhe rosalo, këto makaronat të të kishin kohën e zjerjes 14 minuta, ndaj dhe në sapo filloj të zjej ujë e odhëm për të zjerë, në njërë që t'i kemi paralelisht gjërat. Dhe takoj shpesh zonja dhe më thonë që si janë ato makaronat? Dhe po e them sot me zëtë lartë dhe shumë e sigur që janë makaronat më të mira në tregë. Do t'i provoni dhe nuk do t'ndaheni më nga kjo loj makaron. Jo, gjdo kompani guzon të bëj paketime transparente, për të parë gjdo produkt brëndësi të paketimit, se manifestan shumë mirë garofalo.
lider, ka 200 vjet në treg në fakt dhe vazhdon të ketë të njëjtën pasion dhe strategji të mënyrës të përgatitjes. Është momenti i bizeleve. Po, hedhim bizelet. Pra, i kombinojmë, nëse sikur do ham, mish me bizele, kemi dhe karbohidratin dhe kemi dhe perimet këtu. Që shkojnë shumë mirë dhe me pastën, po? Nuk ka nevojë fare për bukë sot. Po, absolutisht, janë makarona që zmësojnë shumë mirë karbohidratin. Tani është momenti që ne do t'i hedhim pak kryp. Pak për arsye se, kujdes, dhe lëngu që do t'hedhim ne, këtu ka kryp. Lëngu i makaronave. Pra, do t'ishtë mjaftushëm. Si për i shëtë kanë dhe kanë nevojë për kohën e tyre. Po, ja, e jafën kohën. Se do t'i trazojmë edhe një minutë së bashku me makaronat. Një pushim i... Shumë pak jo, dhe më një gjysëm garush. E ullim ta një pak temperaturën. Dhe më përqenë të ngjyrat që kryohen tek pastat, ku kemi për shumë ngjyrë një shile të bizeleve, apo ku i përgatisim qofte dhe me element të tjerë, me përbërës të tjerë, kërësisht tek perime, dhe ne kemi shumë qef pastat shoqëruara me perime. Gjatë zjerjes kanë rritur pak volumin e tyre dhe makaronat. Po pa tjetër. Makaronat që vinë nga Italia, ekskluzivisht nga kompania Teuta. Quhen garofalo. I kemi sjellë sot të kombinuara me kërkulla dhe bizele. Kemi përdorur 400 gram, pak më shumë se gjysma e paketimit. Jo, jo, unë këtu s'kam përdorur 400 gram. Kishim gjysëm në një bje 250. Po, 500 gram ka një... Po, unë më tepër shikon, këtu më bizotrojnë më tepër... Po, perimet. Perimet. Tani, do të hedhë... Edhe pana. Kjerim pana. 200 gram ose një kuti. Mund tjetë në një moment këj që mund tjetë edhe bechamelë. Po. Pra është e një ka rrugë. Njëra tjetërën. Po. Se kur kanë këtë kremin, si kur marrin ata mama të trajtën që duhet të një paste. Po, ja, i lëmë këtu tani një minutë. Dhe jemi gati për ti servirur. Më pushe nga brënda dhe me bizele. Ndoshta dhe shduken shumë bizele, se i shofë makaronat më pushe brënda me bizele. Ja, këtu. I lëmë një minutë që të marrin aromën e njëra tjetërës, shijen e njëra tjetërës. Do të hedhim vetëm pak piper të zi. Mund të kishim hedhur pak majdanos. Në momentin që kishim... E kemi këtu pëndoshta në fund fare? Jo, edhe mund mos ja hedhim, nuk e ka receta fare, por mund të ja kishim hedhur vetëm në momentin e kërpudhave. Ah, oke. Për të ndihmuar aromën e kërpudhave, gjithsesi, tani bëjmë një përmbledhje... Ja, do marrë vetëm dy gishta vetëm, pak fare, shumë pak. Që të zjejnë pak aty. Po, dhe është gati për servirje. Për të servirur, po. Kremin pana edhe njerë mund të zmësoj me bechamelin, me gjalp, qumësht edhe mjell, si që përgatisim për pastiche apo për tavat e ndryshme. Makaronat me kërpudha dhe bizele, ne përjapim recetën ku mund të përdoret për 400 gram makaronat e rukalo, 300 gram kërpudha, 100 gram bizele, 200 gram pana, një thelpi udhër, vaj ulliri, oli talja, kripi per i zi. Ja, si që shkoni, dhe unë panën e lash, nuk e hodha të gjithë, për arsye se nuk hodha 200 gram, hodha 2 luk, për arsye se ishe mjaftushëm për personat që do të gatuaj unë, që gatova unë. Tani i servirim. Aq pak sa qodhëm krem pana, thjesht sa i kanë dimuar për ti... Për ti lidhur. Për ti lidhur, po. Për bërësit. Kërpudhat, bizelet dhe makaronat. Tre përbërës kryesor, sigurisht dhe pak djath. Nuk ka pastë që nuk pranon si për pak djath parmigjan. Për ti dhënë edhe shi dhe për ti lidhur akoma më mirë. Është një kosto prej 360 lekësh, që është kostoja edhe njerë për 4 persona. Me gramaturën e përbërësve që shikni në tabelën e kostove,
Ndërkohë, kalojmë tek kostoja e patulxhanëve. Janë pafund recetat me patulxhan, madje disa prej tyre po i konsumonim edhe gjatë publicitetit, se si mund të sjellin të gatuara ndryshe patulxhanët. Po. Dhe patulxhanët në rast të zezë janë që ne do të sillim për 4 persona edhe një herë saç prezantuam ne. Pikërisht, 450 lekë. Pra gati 110 lekë për person. Për person. Sillim të dyja patat në tryezë. Atëherë. Edhe mund të mos ja hedhni djathin, ëh? Po, janë po e hedhim. Po. Mund të jesh edhe pak patulxhanëve që t'jen. Po, ka shkrirë djathi ka shkrirë parmezan. Po, në pjesën e parë kjo recet. Dhe gjithçka përfundon këtu, nuk e di, për një ditë të zakonshme dhe për pak minuta ju mund të shtroni një tavolinë shumë të shijshme. Ju vesh shumë të shëndetshme, sikundër ishin këto dy pjata. Të falenderoj zonja Violca. Shihemi nesër sërish bashk në kuzhinë për të sjellë të tjera ide gatimi. Uji, si gjithmonë, pjesë e pandashme e dietës tonë, e gatimeve tona, e shëndetit tonë. Ditë të mbarë zonja Violca. Ditë të mbarë dhe për anvisat, ne do të shihemi në pjesën e tretë. Bashkë miropafshim.